Festivali folklorik që po zhvillohet në Kot të Selenicës vijon të sjellë në sken këngën dhe traditën labe, me synim për ta ruajtur dhe përcjell atë brez pas brezi, veçanërisht tek të rinjt. Në këtë edicion një vëmendje veçantë është kushtuar përfshirjes së këngëtarëve të rinj në grupet folklorike, në mënyrë që tradita e këngës labe të vijojë të jetojë dhe të përcillet tek brezat e ardhshëm. Kryetari i Bashkisë së Selenicës Nertil Bellaj vlerësoi pjesëmarrjen e grupeve labe dhe veçanërisht praninë e të rinjve në skenën e festivalit. Një nga kriteret ishte që grupet labe të sillnin këngëtar të rinj në moshë, duke ju referuar edhe grupit të Kolonjës, që ishte i ftuar në këtë festival. Përmes kësaj qasje synohet që kënga labe dhe vlerat e trashëgimisë kulturore të mos mbeten vetëm pjesë e brezave më të vjetër, por të përfaqësohen dhe të vazhdojnë edhe nga të rinjt. Kryetari i Bashkisë Bellaj ftoi spektatorët e shumë që të jenë të pranishëm edhe këtë të diel, më 9 gusht, në natën finale të festivalit folklorik, ku pritet të jetë një tjetër mbrëmje veçantë e muzikës dhe traditës labe në Kot. Mirëmbrëma të gjithëve. Kur bëm programin dhe do ftonim disa grupe, një nga kriteret që unë kisha ishte që grupet ishin të rinj dhe pikërisht grupi i Kolonjës, që sot ka një performancë me djem të ri dhe unë dua t'i falenderoj dhe t'i mbështesim ne si pushtet qendror dhe vendor të gjithë këta të rinj që e kanë në zemër këngën labe. Edhe njerë suksese dhe u ngjiqi në skena sa më shumë. I japim këtë diplom grupit të Kolonjës për pjesëmarrjen në edicionin e 4 të festivalit folklorik të bashkisë sonë. Suksese të gjithëve, suksese grupeve dhe nesër ta shijojmë dhe të fitojmë atë që ne e kemi, zemrën e bardhë dhe këngën labe këtu në Labëri. Nën kryetari i Bashkisë së Selenicës Artan Haxhiaj tha se ky festival i organizuar nga Bashkia e Selenicës është një aktivitet i mrekullueshëm dhe një mundësi e rëndësishme për promovimin e traditës dhe kulturës së zonës. Mirëmbrëma, jemi këtu në natën e 2 të këtij festivali fantastik të zhvilluar nga Bashkia e Selenicës, ku në këtë skenë kanë hipur më shumë se 22 grupe dhe 150 artistë që kanë performuar live. Unë doja të uroja gjithëve suksese, po në veçanti doja të uroja instrumentistit Ervin Bilalaj dhe grupit Gumenicës. Suksese! Në mbyllje të natës së 2 të edicionit të 4 të festivalit folklorik në Kot, antari juris Kristo Qipa bëri të ditur grupet që vijojnë garën dhe që kanë siguruar pjesëmarrjen në natën finale, e cila do të mbahet këtë të diel. Atëherë edhe nata e dytë, ashtu si nata e parë, kishte gjitha ato gjëra të mrekullueshme që ju i ndoqët dhe vazhdon të jetë entuziazmi jon për të rinjt që marrin pjesë në këtë këngë. Juria, pasi i dëgjoi me shumë vëmendje, vendosi që grupet e nominuara për çmime janë Krojet e Belçës, kënga e parë dhe e dytë. Vajza, kënga e parë dhe e tretë. Gumenica, të 2 këngët që këndoi. Gjormi, vajtimi dhe vallja e djemve. Dhe Sevaster, vallja dhe kënga e dytë. Mund të marrin pjesë në natën e tretë edhe grupet e mposhme. Lubonja me atë këngë që kishte, grupi i Romsit me një kënga që ishte për Labërin dhe të 2 instrumentistët. Suksese natën e tretë. Pas 2 netëve të festivalit, skena e Kotës ka pritur 10 këngëtarë dhe grupe folklorike, duke sjellë për publikun këngën labe në të gjithë larminë e saj. Nata finale pritet të përmbyll këtë edicion me një tjetër mbrëmje të veçantë, ku tradita, kënga dhe të rinjt do të jenë sërish në qendër të vëmendjes.